Sa qe pe pas ke sot. Ha, më pëlqen. Po sepse atë thash që shqiptarët më shumë qeshin se sa qajnë. Po. Ha? E pa zgoni dhe u binda. Madje dhe u knaqa. E ke vëriti që shqiptarët për shembull kanë atë ndjesinë sikur fluturojnë, po fluturojnë kot ama. Po fluturojnë dhe preshnë sipas tyre. Po nuk e di me çfarë. Po. Po e ke kujtas kam thënë dalin nga realiteti goni. Po prandaj gjithmonë kam thënë mos u nda nga unë, mos u shkëput. Sigurisht. Pra sepse unë t'jap një mendim, t'jap një këshill, në momentin që ti ke dëshirë të fluturosh, mendimi im të bën që të fluturosh mirë, kupton? Se kujdesi fluturon. Se për shembull bi fjala, kemi një personazh ne këtu. Po mos ket ai afër kështitan e ti, ha? A i thjesht vetëm ditë e bëj Pacienti psikologu. Si djeki. Unë veç për ty o do jetoj. A, mor gjala. A, mor gjala. A, mor gjala. A, pse, pa më duke se ka që i gëzuar sot, ha? O, o, doktor, aji, aji që këtu, ma, he. Si s'postojmë këshu, ma, bo. Tashi isha atje, tashi jam këtu, ma, bo. A, bo. O, pa këndon nga që ti ecën, mor gjallë, ku ta? Po, që e veshë këshu, a, sa bukur, a, ja, shikon, a, që ke i gëzuar, më duke. Jam baba gjyshi, ma, bo, jam baba gjyshi viti 3, sa, po, ja, baba gjyshi i viti 3 nuk eksiston, mor gjallë. Po, eksiston, mor bukur, se pash në ndër, ma, bo. E, qa ndër, ve, ndër, pa pame. Tashi, isha unë baba gjyshi viti 3, edhe kisha hypë në qati una, ku e shof njënën ishte shkri kë kravati kështu. Kishte vesh i palë sutjena këtu të kuqe. I palë tanga të kuqe këtu. Që ishte mirë fara. Më thot mu, mos ik! Pa të higi thasht të shpërndaj dhurata në përbat marë mu. Pa mirë i pas këtë të në mordjallë. Ashtu, pastaj, pastaj. I të heqë sutjenat, i të shkull tanga kjo. E më tha mu, po të shi! Tashi dhash, tashi të rridhash. E, kuptoj, e, kuptoj, ma burë. Kuptoj, e, me qida jo për para, ma burë. E, kuptoj, mor djallë, po mirë atere, me që je baba gjysh, le të provojmë, aflohu baba gjysh. E, më thuaj, a ndjeshë ndo pak i stresuar tani që erdhe? Pa më trego, a ke certifikat për zgjedhje? I go fare, gjë, së shmi. Po, të dashur, të dashur, a ke, mor djallë? A, të dashur, kom. Po. Edhe i ngja fix t'i omës, ha? Vetëm se kjo s'ka mu steqe, ma, por. E, kuptoj, mor. Po mire, e do shumë, besoj. A, sa shumë e du këte. E du haj shumë, sa që menoj se jena bo për njoni tjetëri, ma, por. E, kuptoj, mor djallë. Jo, në fakt, unë jam bo për njonin, ajo është bo për tjetëri. E, kuptoj, mor. Qënke si unë me gruan time, tyririririr. Ajo mua më konsideronë princin e saj të kaltërt. Vetëm se më duket se për para se të më takon të mua, ka puthur shumë bret kosa, më kupton, mor gjallë. Po mirë, i ke bërë ndonjë dhurat të dashurës të me? Po, i bona i tort modhe, kështu. E i kësha shkujtë si për të dua. Të dua. Idiota marë burë, e homi tortën para se ta ledzote marë burë. A, e kuptoj, mor gjallë. O, doktor. Po, më thuaj, më thuaj. Ashtë gocë për smarje? E, marve. Ashtë gocë, marve. O, bu, e, më thuaj, më thuaj. Po mirë, në lidhje me këtë tortën, a ke ndo një shqetsim me tortën e të dashurës të ndë? Ata bëj gjotë, bu, më thuaj, më thuaj. Tashi, zënë se jam unë plaku viti 3, je ti, ashtë në i policis gjutë. Po. Kene i tortë mesneve, ikin dritat, vinë dritat, ku shë hongi tortër marve. Po. O, të shi mor djelë që nga problemi ndërlikuar. Baba gjyshi i viti 3 e tha mjërë nuk e egziston. Policis gjuar po nuk e egziston, a jo dijet. Unë falem derit nuk dua tort, nuk e ha tortur. Se? Jo, jo, falem derit. Falem derit. Që gjeti më burë, s'për qët torta i me dje? Jo, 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 mor djelë, torta më pëlqen mua, po unë në përgjisi nuk ja torta të kam fjallet. Edhe me që jemi këto do t'ja bërë një këshirë. Ki kujdese, sidomos, nga tortat e dasmave, janë ushqimi numër 1 që ndikojnë në ulljen e raporteve seksuale. Ashtu, e? Po, po. O, doktor. A, më tuaj, më lesë. Ma shmush me një top, ma e burë, që unë jam biseksual. E, mor djallë traumë, traumë, mor djallë traumë. Po, pse me ndonë kështu? Se bëj seks dyherë në mujë, mua, borë.
Ajo, jo, jo, për sa i përket këtyre gjërave, un jam i lumtur se un me thënë të drejtën djalosh kam një grua, kam edhe një çakmak. Që ndizën të dyja në të njëjtën kohë ndizën mordja. O, bo, qyr zotis m'ka bo, zoti goc, se do kësha ne gjithë ditën të fërku gjoksin ti mor. M'ka bo baba gjysh. Baba gjysh mordja le, biseduam njërë këtë gjë. Baba gjysh i vitit ri nuk eksiston. Më kupton, sepse përfundimishta kur psikologjia ime nuk mund t'i fotë vërtetat e marrëzive të tua, sepse marrëzia jote përmban të vërtetën e psikologjisë atime. E kuptove, e besoj. Se thu gjithmonë budalliqe ti më bërë. Po, të flasë kështu që të më kuptosh më mirë, mor, djallë. Po, ti si e baba i, mor, bërë. A? Baba i më kuptohet e mu. A, më treko. Merte gjithmonë, më qote me i pyllë të modë, mor, je. E më thoshte, dhuratat e vitit tri i ke poshtë pëmës. Vedëm se duhet me gjithën qa pëmë, mor, bërë. E, me siguri që ti nuk e gjeje në mes të pyllit të pëmën e vitit 3. Më kam 3 vjetë që rriti e pyllit se kam gjetë, mojë. E, kuptoj, mojë. Po ka ndodhë nga që nuk ka ndodhë ndonjerë që në mes të pyllit të ketë një pëmë të zbukuruar me drita. Po kupton, sepse një pëmë të zbukuruar me drita, vetëm një qenë nuk e kupton që është pëmëa e vitit 3. Sepse qeni e kujton se kanë vënë në dritë në banjo, pra ndaj. Më kupton, mojë. E, kupton. Kërë kam qenë kalamu, kam pas fiksim që baba për vitrit mjep të i qenë. A, sumi më. Kërë që shumë të varëfër, edhe gjithmonë mbleshin i milingonë mërë, bërë. A, me thonë drejten. O, doktor, kam pasën e i fiksim tjerë, mërë. Më thuaj. Fiksimi im kërë kam qenë kalamu, ka qenë me u bo trapë, mërë. E, trau, mërë. O, pse e ke dashur të bësh trap kur ke qeni vogël? Po, se sa herë dirë që me babin rrugës është, shi ky pisi që vilet bugur kamër, qërë trapi, më bërë. Shi që makinet bugur ka ky trapi, më bërë. E, kuptoj, mërë. Ky trapi, më bërë. Po, mos u shqetëso, mërë delë, se paraja nuk të bënë kur të lumëtur. Po, kur të bënë të lumëtur, më bërë frie? Jo, jo, e kam fjallet dhe gjitho gjë është iluzion, më kupton, as gjë nuk eksiston. Do me thënë pas kam pagu kozën gjë, e? O jo, mordele, kam fjallet në varfëria, do me thënë, vashtirësit e jetës janë, si ta shpegojnë të janë, si një topë letra higjenike. Qa thotë, no? Mbaron punti, do në të treqësh një letër, dali në 10 letra për njerë, e kupton? Jo. E nuk e kuptove, e s'ka rëndësi, di gjota shi. Unë, me thënë të drejtën, unë, me babajnë tim, kemi pasur raporte shumë të mira. Bajmën të ku kam qenë fëmi, gjithmonë më komandon të babaj. Shumë mirë ka bo. Ani që jam bërë baba vetë, më komandojnë fëmijët mua. Se kur do në vira la mua të komandojnë, unë këtë nuk kam për ta kuptuar ku, po s'ka rëndësi. Nuk kemi pasur raporte të mira në përgjithësi me babajnë tim, bajnë mëndë sa herë bisedon të me mua e fillon të bisedon kështu. Dëgjo, o idiot! Nuk e kam kuptuar kur pëse më thëriste dëgjo. O ti, o një gjë. Po, ma thuaj. Afro ti. Ma thuaj. A është e vërtet që rrejnë nga majmunin e hemarë? E, për ty nuk di qërë themë, mërgjallë, se ty nuk ti kam njohur prindrit. Ka dhu, mërgjallë, flasun për prindrit e mi, mërgjallë. Ma trego. Ta shi, familje ime përbohet, nga nona. Nona. Nga baba. E nga una. A. Unë jam më i vogli familjes. E, guptoj, mërgjallë, e, guptoj. Ta shi. A. Nona dhe baba, më kam pas da shumë. A. Edhe jena familje bashkume, rrim këshu njit rrim. O, si ka mundësi që rini ka qëtë bashkuar? Po, i ka shqit baba gjithë ka rriket më rrbu, rrim këshu. A, e, këmë në, baba. E, kuptoha, mërgjel, e, kuptoha. Më ka ngell fiksim se, ku kam qeni vogël, ata u zishin shumë me njoni tjetë. E, kuptoha, mërgjel. Po, deri në moshën 7 vjeç, kujtosha se më tritësin ytë birë, më abur. Nga moshën 7 vjeç, deri 20, kujtosha se më tritësin pusha. Po, nga mosha 20 deri tani. Ta shim të rasin të afus me kokë tullë në tokë. E, mi, shumë mirë, mërgjel. Jo, me thëmë të drejten edhe prindrit e mi, kur nuk më kanë konsideruar si fëmijën e tyre të mbarë. Më kuptohen, pavarësi se unë kam qenë djali vetëm në përgjisë. E, për, kjo nëse ke qeni vetë mu, më bujë, edhe unë i vetë mu më kam qenë. Je i vetë, për, ku shë ti?
Unë me ishtë da fusë me kogë dhe lëshojnë tokë. A, e kuptova. Mirë, dakord. Atere do të bëj një test përfundimtar natë vitit. Ali, më dëgjoj me kujdes. Çfarë është e bardhë e zezë, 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 e bardhë e zezë? Tashi... është i murgesh që rëzot ka shkallë. Bravo. Përfundimisht, seks është përgjigja ime për problemet e tua. A, jo ma bu më shbe këshu gabimesh, ma bu. Seks është pytje, ma bu. Përgjigja është po. Se më kujtove, edhe mua më pëlqenë shumë të bëj seks. A, sa argëtohem unë kur bëj seks, vetëm se nuk më vjen për të qeshur, nuk e kuptoj pse. Nuk vjen për fare nuk më vjen për të qeshur. Me gjithat morgjallë, le të kthemi edhe le të mbyllim përfundimisht këtë cikë. Po, po, po. Ti mendojnë që je baba... Unë jam baba gjyshi, ma. Baba gjyshi. Po, baba gjyshi. Duhet përveç seksit, duhet të bësh sa më shumë seks natë vitit ri, duhet që të evitosh edhe pijet alkolike. A, jo, jo, pak të jam tregu që unë i menqëm. A? Vitin e kalum piva i gotë verë, kërkova shënësor për të skum kub mërë, burë. E, kuptoj, kuptoj, sa pratën trupi. Jam i menqëm, jam i menqëm, e kam e eliminu alkoholin, e kam e eliminu alkoholin. E, dakor, me që me që pëmë thua ka i shpesh, jam i menqëm, jam i menqëm. I qëmëndur është i menqëm që kujton se është i menqëm. Po, doktor, adi që këtu, që kemë, ma burë, të kam nga cmu njeri, ma burë. Pojnë, ma burë. Jo, më gjallë, po, nga që... Qëfë se të kam nga cmu njeri, bo i zile, ma burë. Po, e gjithë e fikë telefoni, futi i gjiro, je, e ma zekë shumë. Mirë, doktor. Po, doktor, po, të temë që jënë baba gjyshë, ma burë. Po, ja, mordjallë, baba gjyshë nuk eksiston, mordjallë. Kush nuk eksiston, ma burë, ja, mund, më kërkoj dëshirë ti, i dashur baba gjyshi vitit ri. Shumë. Tyryry. Hape e-mailin se do të qoj një dëshirë. Mi. Këtë vit unë kam qenë djali i mbarë, më kupton kam apur një klinik private, po këto si interesojnë. Do të dëshiroja që vitin që do vi, ti dhuroshe botës pache edhe dashuri. Ka këthej përgjit? Me respekt tyryry. Shumë, po të këthej përgjit. I dashur lëshë. Ma spiqë më ju anë ti, ma burë. Po që pache thumë, ku ka për të pas njërë pache në botë, ma burë. Me respekt, baba gjyshi. Ashtu, ha? Ashtu, ha? Po mirë, në qofë se ti do t'i shprej një dëshirë baba gjyshi të vitit ri, qëfar do t'i kërkoje? Tashi? Po, tashi. Tashi, do t'i kërkosha baba gjyshi të vitit ri, të mësil të i prapanit së të re, ma burë. Po pse? Kjo ime ka qëllu me vri, ma burë. Jo, pra panic të re, do t'i kërkoja unë, baba gjyshit, se këtë që kam më shqar me ty më shqar. Ashtu një ka? Po, me ty! Ashtu një ka?